Për të pestën herë brënda dy vitesh, policia e Durësit ka gjetur sërish kokain në kontenerin me banane të kompanis Alba Exotic Fruit. 7.7 kg është nga e kapur paraditën e së martës, endar në tet pako dhe e fsheur në pjesën frigoriferike të kontenerit, që për nga rkesës për 10.7 kg të kapur më 13 korik, policia ka arrestuar administratorin e kompanis Alba Exotic Fruit, Bajron Gumeni dhe ka shpallur në kërkim për nërinë e saj, Eduard Dauti. Si pas burimeve nga grupi jetimor të pes nga rkesat e kapura në konteneret e kësaj kompanie, kanë përshkruar të njëjtë në rrug që nga nisja në portin e Guajakilit në Ekuador e dhe rritë të këmbërritja në, në portin e Dursit. Nisën nga nga rkesat e një pas njëshme të gjitura në konteneret e alba exotic fruit, jetimet po i drejton spak, pasi ka dyshime se kemi të bëjmë me një rjetë të mirë organizuar trafiku droge në nivel në Alba Exotic Fruit për vitit 2011 importon fruta eksotike nga vëndet e Amerikës së jugut, dërsa për vitit 2019 është bërë pjesë e etimeve të autoriteteve shqiptare pas nga për 137 kg kokain të kapura në portin e pireut në Greqi, operacion në të cilin ishte e përfshire dhe dea Amerikane, pas kësaj sasie, policia ka sekuestruar në vitin 2021 edhe 4 ngarkesat të tjera të një pas njëshme në harkun kohor të dy muajve.